Atëherë në 24 mars të 1917-s, të 13-s, më fal, pra 107 vjet para. Po. Në gazetën Akropolis të Athinës, Esat Pasha jep një intervist ku i pyetur se që mendonte mbi formulimin e shtetit shqiptar, thoshte se unë mendoj një shtetit tilë nuk mund të ekzistoj, pasi ky popull thot me të metat të tilla të paditur, pa civilizim dhe musliman, do të jetë një Turqi e vogël mes Evropës, dhe kur një Turqi e madhe nuk jetoj dot mes Evropës, atëherë si mund të jetoj një Turqi e vogël? Këto ishin mendimet e Esat Pashës në 1913-ën, mbi shtetin e sapo formuar shqiptar dhe mbi shqiptarët në përgjithësi si racë jo e preferuar prej tij. Ne nuk duhet të na vi çudi që në 2020-ën, 107 vjet më vonë, esadistët e rinj, këtu termi të kuptohet është e nga elektronik, viz dhe sadist. Pra, sadistët e rinj elektronik, që aq bujarisht bujtin në për dritaret e emisioneve televizive, shpesh herë me paturpsin të jenë edhe me njerëz të cilët i kanë përdhosur në përshkrimet e tyre. Pra, këta tradhtar të rinj të popullit shqiptar, sepse kur nuk do shëndetësinë e një populli, atëre nuk mendoj se ka krim më të madh, dhe të diskutosh në një kohë pandemie, ku është mobilizuar ushtria, policia dhe gjithçka në botë, ka një ligj lufte, ku po kërkohet të shpëtoj rruzulli toksor, pra njerëzimi, nga ky virus, të merresh dhe të thuash rama hypi, rama zbriti, apo ku diun se çfarë, më e pakta do të thotë që nuk do popullin tënd dhe më e shumta pastaj nuk do racën njerëzore. Okay. Këta njerëz sigurisht do të ekzistojnë ashtu siç do të vazhdojnë të ekzistojnë viruset për njerëzimin. Okay. Cibi. Besoj se duhet të mbroj e sadistët si pas përkuvizimit që bëri Lajrit Vasili, po me qënë se Lajrit Vasilit ja kam thënë që kam pasur për t'ja thënë me kohë, nuk do replikoj fare me të, nuk e konsiderojnë të denjë për debat, do të merem me atë që është thelbi i gjës.